Edhe pse shtëpia më e famshme në Kosovë ka mbaruar, rrjeti vijon të jetë fiksuar me dyshen Bleran do Shqipe. Të ftuar në një emision, Bleran do përfitoj nga rastit i kërkoj asaj diçka publikisht, gjë që të cilën nuk e pristin fare nga i. A i tha asaj që prej 7 ditësh është duke e pritur që t'ja kthej followin në Instagram dhe priste që deri në fund të spektaklit Shqipja t'ja kthejnë të followin. Por ne ende nuk kemi parë gjë akoma, deri në këto momente, ajo ende nuk e ka kthyer followin. Nga ana tjetër, Shqipja ka thënë se ajo e ka kontaktuar atë, po në Instagram. Çfarë po ndodh midis tyre?